Përshëndetje të nderuar teleshikues të Drita Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ ju njohim me zhvillimet e ditës. Kuvendi i Shqipërisë i hapi më 14 korrik rrugën arrestimit të ish-zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Në seancën e posaçme plenare, 117 deputet votuan pro kërkesës së SPAK, duke autorizuar të vijojë procedurën pa arrestimin Ahmetajt dhe lejimin e kontrollit të banesës së tij. Me 117 vota pro, asnjë kundër dhe 3 abstenime të Fatmir Mediut, Agron Tukës dhe Angel Dules, parlamenti votoi për të hequr imunitetin ish-zëvend kryeministrit Arben Ahmetajt. Në seancën e posaçme u diskutua kërkesa e SPAK për arrestimin e Ahmetajt, por që në nisje të saj kryeministri Rama zgjodhi të largohej, ndërsa ish-kryeministri Sali Berisha propozoi që në mungesë të ish-zëvendës kryeministrit Arben Ahmetajt, pyetjeve të përgjigjej kryeministri Rama. Ish-zëvendës kryeministrit i cili duhet ishte në këtë sal për të përgjigjur pyetjeve në respekt të parlamentit, në respekt të drejtësis, në respekt të qytetarëve shqiptar, unë propozoj që të gjitha pyetjeve të përgjigjet bosi i ti Edi Rama. Dajve thireni këtu, në presim fjallën. Kriu i grupit parlamentar Partisë Demokratike Gazmend Bardhi tha se Partia Demokratike e ka denoncuar kohë më parë aferën e inceneratorëve, ndonë se drejtësia veproi tani. Ai gjithashtu bëri përgjigjes të drejtë për drejtë kreun e qeverisë duke kërkuar që pjesa e timeve të jetë edhe Edi Rama. Me ndihmën e Edi Ramës dhe miku tyre Arben Ahmetaj dhe mëtej me përfshirjen e një numrit konsiderueshëm të ministrave të kabinetit Edi Ramës, këta dy zotrinj, pa patur asnjë lek në xhep, fillojnë të marrin paratë tona për ndërtuar incinerator për djegjen e mbetjeve, që dhe sot që flasim, 6 apo 7 vite pasi kanë marrë paratë tona, janë jashtë funksionit. Pjesë e këtij hetimi do duhet jetë koka e aferës incineratorëve. Ai nuk është Arben Ahmetaj, ai është kryeministri i vendit, është Edi Rama. Pa ndihmën e Edi Ramës, as Arben Ahmetaj dhe asnjë prej ministrave tjerë të kësaj qeverie nuk mund të miratonte të dashur qytetar 17 vendime brenda ditës. Nga ana tjetër, deputeti socialist Arben Pullumbi u përgjigj Gazmend Bardhi duke i thënë se ai mbajti qëndrim politik dhe se përmendi kryeministrin Rama, ndonse emri i tij nuk është në dosje. Zoti Bardhi përsëri zbëri asgjë tjetër, përveç se mbajti një qëndrim politik krejtësisht larg raportit që në fakt lexoi edhe në Këshillin për Mandatet dhe Rregullore atë ditë kur e paraqiti. Ne nuk jemi as gjykat, nuk jemi as prokuror, nuk jemi këtu për të dhënë mendime dhe për të dhënë opinione. Në mënyrë të veçantë një seancë si kjo e sotmja, ne kemi përpara një raport të paraqitur nga organi akuzës, i cili duhet të ndeshet në gjykat me personin nën hetim, kolegun ton, dhe gjykata është i vetmi organ që duhet t'i japë vendimin final. Deri në atë stat, të gjithë ne, përfshirë të majtë të djathtë dhe cilindo tjetër, që kupton sa do pak nga sistemi drejtësisë, duhet t'i njohë prezumimin e pafajsisë. E dyta, e përsëris, ne nuk jemi këtu për të dhënë verdikte politike, sikur se bëri zoti Bardhi. Përmendi plot emra, përmendi kolegë, përmendi shumë herë dhe kryeministrin e vendit, që më lejoni të them, në raportin e prokurorisë nuk ekziston gjëkundi. Pas votimit të parlamentit, SPAK e ka rrugën e lirë për arrestimin e Ahmetajt, i cili ndodhet jashtë shtetit, pritet që pas konfirmimit zyrtar të largimit të tij, Ahmetaj të shpallet në kërkim ndërkombëtar. Kryeministri Edi Rama ka folur për herë të parë në lidhje me arrestimin e ish-ministrit Arben Ahmetaj. Rama tha se para ligjit Partia Socialiste nuk mbron askënd, asnjë që frëngjepi me buxhetin e shtetit. Ashtu siç veproi me Lefter Kokën e Alçi Bllakon, kryeministri Edi Rama tha se nuk mban përgjegjësi për veprimet e askujt. Kryeministri Edi Rama ka folur për herë të parë në lidhje me votimin që në kuvendin e Shqipërisë u bë, i cili hapi rrugën e SPAK për arrestimin e ish-ministrit Arben Ahmetaj. Rama tha se para ligjit Partia Socialiste nuk mbron askënd, asnjë që frynxhepin me buxhetin e shtetit. Unë nuk pajtojmë dot me askënd që abuzon këtë besim, duke kthyer mandatin e shqiptarëve, votuesve tanë, dhe besimin tim gjithashtu
në një mundësi të palejushme për të fryrë xhepin, duke punuar për shtetin. Unë jam gati të mbaj pa asnjë ankim baltën e pambarimt që kundërshtarët e të gjitha llojeve më hedhin çdo ditë padrejtisht në fytyrë dhe në gjoks prej vitesh. Por nuk kam qenë, nuk jam dhe nuk do të jem kur gati të mbaj në shpinë bashkë me Partinë Socialiste askënd që e kujton gabimisht shpinën e madhe të familjes sonë politike ku rrizin një kali që mund ta kaleroj për të shihur për vete në lëmin e pushtetit të marrë nga popull. Ashtu siç veproi me Lefter Kokën, Alqi Blakon, kryeministri Edi Rama tha se nuk mban përgjegjësi për veprimet e askujt. Hushe ngatron rrugën e përbashkët. Me një rrugë ku bën dy punë, edhe për shtetin, edhe për xhepin, merr një përgjegjësi që nuk e ndan dot, as me mua, as me ne. Po duhet ta mbaj vetë, qoftë kur del para pasqyrës, qoftë kur shej lart nga Zoti, apo qoftë kur i bie gjendet para derës së drejtësisë. Në ditën kur qeveria dhe opozita bën bashkë votat për t'i hapur rrugë arrestimit Arben Ahmetajt, i zëvendës kryeministri u shfaqën në sallën e kuvendit për në Facebookun e tij. Akuzave se ai është arratisur Arben Ahmetaj përgjigjet se ndodhet jashtë vendit për arsye familjare, por nuk deklaron vendodhjen dhe as nëse do të kthehet për të përballur me drejtësinë. Arben Ahmetaj nuk zgjodhi të shkonte në parlament për të mbrojtur veten, por 15 minuta para nisjes së seancës së posaçme ku do të votohej për arrestimin e tij dha një deklaratë në rrjetin social Facebook. Në hyrje të një sqarimi të gjatë, Ahmetaj falënderoi mbështetësit e motej rënditi disa pika përmes të cilave mohoi akuzat e ngritura për aferën e inceneratorëve, për mos marrje pjesë në procedurë të tenderave dhe koncensioneve, për shkak të pozicioneve të mia zyrtare. Pozicionet e mia zyrtare në Ministritë e Ekonomisë apo Financave nuk marrin pjesë në procedura, letrat janë atje, s'ka marr pjesë në procedurën e inceneratorëve, letrat do të dalin, edhe nëse dikush do të kërkojë t'i fshe, do të dalin gjithsesi. Në postimin e tij ai mohon akuzat se kanë qenë Zoti dhe mërtiri që kanë paguar parat për blerjen e pronave. Bashkëtuesja ime që ka 20 vite që punon në sektorin privat dhe familja e saj kanë blerë pronë në Hamadhaj me transaksion të pastër e të verifikuar bankar. Mercenarët e kapur në flagrancë kanë pretenduar se kanë qenë pronë Klodian Zotos. Bëjeni këtë pyetje publikisht. Klodian Zoto, që s'ka qenë kurrë miku im, se ka pasur kurrë pronën e s'ka paguar kurrë një cent për atë pronë që më pas të ishte në gjendje ta falte, ta dhuronte atë pronë. Verifikojeni se shkollaj të mos e duash fytyrën e ngrysur time në perceptim. Ish numri 2 i qeverisë, po hoj se është kërcënuar. Ti kush më tha, të dua në burg vlla, ka marrë kërcënime. I kam me screenshot e me zëndoshta, madje së fundi dhe i mesazh triumfi si mirëseardhje. Nëse do ta meritoj, sigurisht që do të ndodh, por jo përpara se e vërteta të marrë rrugë drejtë. Teksa i mbylli postimin e tij me një ndjesë ndaj familjes së tij, ish zëvendëskryeministri u shpreh se provat do të faktojnë se është i pafajshëm. Madje në anglisht thoi se qëndrimet e tij do të vazhdojnë. Avokati Henrik Ligori thotë se Arben Ahmetaj ndodhet në Angli pranë vajzës së tij. Ahmetaj është larguar para se SPAK t'i dërgonte të kuvendit kërkesën për arrestimin e tij. Do t'jetë policia dhe prokuroria që do të verifikojnë nëse këto deklarata janë të sakta. Ishtë numri 2 qeverisë Arben Ahmetaj ndodhet në mbretërinë e bashkuar. Kjo deklaratë u bën nga avokati i tij Henrik Ligori dhe vjen më njëherë pasi 117 deputet parlamentit shqiptar i dhanë dritën një shile SPAK-ut për t'i vënë prangat e për të shtruar kontrollet personale ndaj tij në shtëpinë e tij. Zhveshjen e Ahmetaj nga imuniteti përfaqësuesi Ligori konsideroi një vendim të pritshëm. Zoti Ahmetaj ndodhet pranë familjes së tij, pranë vajzës së tij në Angli. Në Angli do vi kur të ketë liri. Megjithatë, i takon organeve ligjzbatuese, prokurorisë, policisë së shtetit të konfirmojnë nëse ai gjendet brenda apo jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, pasi kuvendi votoi për heqjen e imunitetit dhe kontrollit personal për ish-zëvendës kryeministrin. Tashmë pritet që ky vendim t'i kalojë prokurorisë speciale, e cila nga ana e vet do t'i drejtohet gjykatës së posaçme me një kërkesë për t'i caktuar masën e sigurisë. Menjëherë pasi togat e zezat të japin vendimin e masës së sigurisë, atëherë agentët e BKH-s dhe policia do të zbarkojnë në adresën e shtëpisë së ish-zyrtarit për ta arrestuar, e nëse konfirmohet se Ahmetaj nuk gjendet në Shqipëri, atëherë pritet që ish-ministri të shpallet në kërkim.
Arben Ahmetaj, si pas organit të posaçëm të akuzës, ka kryer 6 herë veprën penale të korupcionit, e cila dënohet nga 4 deri në 12 vite burgim. Ka pastruar para një akuzë që dënohet nga 5 deri në 10 vite heqje lirie, ndërsa refuzimi për të deklaruar të ardhurat parashikon një dënim me gjop deri në 3 vite burg. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka dalë mes ditën e së premtes në një deklarat me gazetarët, ndërsa ka folur dhe njëherë për çështjen e inceneratorve duke drejtuar gishtin nga kreu i qeverisë. Në komunikimin e tij për shtyp, Berisha ka akuzuar kryeministrin Edi Rama si pronari i vërtet i ndërmarrjes së aferës djegësave, sikurse e cilësoi ai, ndërsa shtoi më tej se Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto kanë qënë thjesht të punësuar privat të kësaj ndërmarje. Pas i votoj pro hiqjes e imunitetit të socialistit Arben Ahmetaj, lideri i opozitës Sali Berisha deklaroi se përgjigjësi kryesor për çështjen e inceneratorit është kryeministri Edi Rama. Gjatë një konference me gazetarët, Berisha analizoi çdo hallk të procesit të ndërtimit të tre inceneratorve duke nisur nga procedura me negociata të mbydhura, tek miratimi i 17 vendimeve brenda një dite për të akuzuar shefin e qeverisë Rama në këtë çështje. Pa mund t'ishin ata pronar të dy djegësave, Elbasanit dhe Durrësit me vonë dhe Tiranës në këtë mënyrë kur në kurës. Duhej që ose qeveria të përbëhej nga njerëz të që kanë humbë çdo fakultet mendor dhe të tillë nuk janë, duhej që ose ata t'ishin magjistar dhe ata magjistar nuk janë, por këtu ndodhte se ndërmarrja ishte e Edi Ramës. Pas ish-kryeministrit Berisha, dy biznesmenët Mërtiri e Zoto nuk ishin mundësi të detyronin qeverinë të shpallte gjendjen e emergjencës kombëtare për mbetjet. Është qesharake, është banale të flitet për sipërmarrje të Zoto Gugalja Mërtiri. Jo mor jo, se çdo njeriu që ka një urit më elementare në administratë qesh kur e dëgjon këtë. Kjo është sipërmarrja Rama, Agaçi, Velia, Gjiknuri dhe suite atyre. Berisha ka artikuluar akuzat edhe ndaj ish-kryetarit Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në lidhje me inceneratorin e Tiranës. Në vitin 2016, ndonse e ka mohuar publikisht disa herë se është iniciatori i djegësit të Tiranës. Është e faktuar se ai është propozuesi, se ai është iniciatori, se ai ka dorëzuar të paktën 4 kërkesa në Ministrinë e Financave për miratimin e projektit djegësit të Tiranës. 4. Një Shkëlqim Cani, 3 Arben Ahmetaj. Dhe pastaj ka shfrytzuar drejtimin e Ministrisë Mjedisit. Berisha gjithashtu paralajmëroi protesta kundër qeverisë për çështjen e inceneratorëve. Në asnjë vend të botës një qeveri që ka kryer këtë nuk qëndron. Dhe nëse qëndron, qëndron për dobësinë e opozitës. Prandaj ne do u drejtohemi shqiptarëve. Do u drejtohemi shqiptarëve për të kërkuar largimin e kësaj qeverie me protesta. Kjo është një aferë e tmerrshme. Nuk ka qeveri që nuk ka popull, shoqëri që mund toleroj këtë aferë. Prej 6 vitesh çështja e inceneratorëve ka qenë në qendër të betejës së opozitës kundër qeverisë. Fran Tuci, ish-kryebashkiaku i Fusharzit, do të vijojë të qëndrojë para hekurave. Ky është vendimi i gjykatës së posaçme, e cila ka vendosur masën e sigurisë së rreth shtëpie për bashkëpunëtorin e tij Ndoc Marku. Ata akuzohen për shpërdorim detyre dhe dëmi llogaritur shkon në 2 milion euro. Ish-kryetari i bashkisë së Fusharzit, Fran Tuci, do të vijojë të qëndrojë në burg në pritje të gjykimit për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg ndaj tij. Ndërkohë, bashkëpunëtori i tij në akuzë, Ndoc Marku, trupa gjykuese ka vendosur në masë më të lehtë sigurie duke lënë arrest shtëpie. Ndaj Fran Tucit rëndon akuza e shpërdorimit të detyrës e kryer në bashkëpunim dhe dënimit të pronës. Shkak për vendimin është lejimi për hapjen e një rruge prej 1.8 kilometrash dhe me 5 metra gjerësi në zonën pyjore, nismë kjo një subjekti privat. Po ashtu është thuar se dëmi për llogaritur shkon në 234 milion lek, këtu përfshihet shpjuzimi i zonës pyjore dhe dëmtimi i terrenit duke i lënë të drejtën subjektit privat që të realizojë punime pa shlyer detyrime. Para trupës gjyqësore Fran Tuci ka deklaruar se thjesht ka liruar një kërkesë të bërë nga vetbanorët e zonës, e cila ishte hapja e rrugës me fondet që kishin mbledhur vet ata.
Nga hetimet e SPAK-u dyshohet se ishte titullari i bashkisë Fusharës në bashkëpunim me Ndoc Markun, ish administratori në njësisë administrative i ballë. Me veprime dhe mosveprimet e tyre kanë shkelur ligjin, edhe për faktin se projekti nuk ka qenë miratuar nga autoritetet kompetente. Në kërkim për këtë ngjarje është padhur dhe padromisti Durim Margjeka. Fillimisht procedimi ka nisur në prokurinë e Pukës, po për shkak se Fran Tuci është ende në detyrë, dosja i kaloi SPAK-ut. Tuci qëndroi në kryet bashkisë së Fusharrësit për dy mandate, duke lënë detyrën pas humbjes në zgjedhjet e 14 majit. Ecim temat e tjera informacione, gjykata e posaçme apelit vendosi të mos ndryshojë masën e sigurisë duke lënë në burg kryebashkiakun e zgjedhur të Imarës Fredi Beleri. Sipas kësaj, gjykata mbetet në fuqi vendimi shkallës së parë të gjykatës së posaçme për korrupsion dhe krim të organizuar. Interesimi të qeverisë së Greqisë për lirimin e Fredi Belerit i shpallur fitues në bashkinë e Imarës u shfaq edhe sot. Kërkesa e ministrit Karamanlis dhe ministres së jashtme Georgios Kerapitritis ju bashkua dhe ambasadorja e Athinës në Tiranë, e cila mori pjesë në seancën e posaçme të apelit. Vet Beleri mungoi në seancë për shkak se ndodhet në trajtim spitalor. Në rreth 40 minuta, avokati i tij kërkoi lirimin duke kundërshtuar akuzat e ngritura një ditë para zgjedhjeve për blerje të votave. Seanca u ndoqi nga ambasadorja, e cila megjithëse ishte pranishme në sallë, por edhe presioneve dhe herpashershme të Athinës nuk sollën ndryshim të vendimit. Gjykaci Florian Kalaja vendosi edhe një herë masën arrest me burg pas kësaj. Avokati ka të drejtën e dërgimit të çështjes në gjykatën e lartë. Beleri u arrestua natën e 13 majit, pa kohë para nisjes së votimit ku rezultoi fitues. Por edhe pse mandatin ja ka dhënë KQZ-ja, ai nuk mundi të bëj betimin pasi qëndroni izoluar. Për këtë, ka pasur dhe përplasje mes dy qeverive, ku Greqia parashikon masa për të peguar integrimin në Bashkimin Evropian me të drejtën e dhunimit në të drejtën e minoritetit, e ndërsa Shqipëria e cilëson çështje të drejtësisë. Gjykata e apelit la në burg ish kryebashkiakun e Kuksit Safet Gjici, akuzuar për korrupsion në lidhje me video skandalin regjistruar në zyrën e tij në datën 6 qershor. Gjyqtarja Saida Dollani rrëzoi dhe ankimin e bërë nga Alma Kaçi, duke lënë në fuqi ndaj saj masën arrest shtëpia. Kërkesës së Safet Gjicit për ta lënë qelinë para burgimit, apeli i posaçëm i tha jo. Në këto kushte, Gjici do të vijojë të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve. SPAK e akuzon ish kryetarin e bashkisë së Kuksit për korrupsion pas videoskandalit të publikuar në rrjetet sociale, ku Gjici shfaqet duke kryer marrëdhënie intime në zyrën e tij me Alma Kaçin. Edhe ndaj kësaj të fundit, apeli i përfaqësuar nga gjyqtarja Saida Dollani la në fuqi masën e arrestit në shtëpi. Alma Kaçi u paraqit në gjykat me syze diellje dhe kapele dhe kërkoi që masa dhe saj të zbutet me detyrim paraqitje, sepse është e vetmja në familjen e saj që siguron të ardhura. I pranishëm për të njohur me vendimin e gjykatës ishte dhe ish kreu i bashkisë Safet Gjici, i cili apeloi për shkak të gjendjes së tij shëndetësore. Akuza e korrupsionit pasiv rëndon pozitën e Safet Gjicit, i cili rrezikon dënimin nga 4 deri në 12 vite heqje lirie. Kjo çështje ka komplikuar situatën edhe për bashkinë e Kuksit. Gjici u shkarkua nga qeveria pas publikimit të videoskandalit seksual. Presidenti ente nuk ka dekretuar datën e zgjedhjeve për kryebashkiakun e ri. Por burimet jo zyrtare thanë se ata mund të zhvillohen në fundin e shtatorit ose në fillimin e tetorit. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Depërtimi i një anticikloni afrikan do të sjellë masa ajrore të thata e të nxehta, duke bërë që moti të jetë i thjedhët gjatë gjithë ditës dhe të ketë temperatura të larta në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 18 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 38 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 6 metër për sekond, në drejtimin veri përëndimor, qka do të bërë që të kryohen dalë gëzime, deri në 3 balë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipëris do tjenë si vjojnë. Shkodër 23 deri 38 gradë Celsius, Kukës 21 deri 26 gradë Celsius, Peshkopi 24 deri 31 gradë Celsius, Tiranë 24 deri 36 gradë Celsius, Durrës 25 deri 30 gradë Celsius, Kavaj 26 deri 30 gradë Celsius,
Elbasan 24 deri 38 grad Celsius, Berat 24 deri 36 grad Celsius, Korç 18 deri 28 grad Celsius, Vlorë 25 deri 32 grad Celsius, Gjirokastër 23 deri 35 grad Celsius, Sarandë 25 deri 34 grad Celsius. Tani uftohet të ndiqni e parashikimin e ramotit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 19 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 32 gradë Celsius. Era do të flyë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovica 20 deri 31 gradë Celsius, Podujev 20 deri 30 gradë Celsius, Skënderaj 19 deri 31 gradë Celsius, Pejë 24 deri 29 gradë Celsius, Prishtinë 21 deri 32 gradë Celsius, Gjakovë 23 deri 32 gradë Celsius, Malishev 23 deri 32 gradë Celsius, Gjilan 21 deri 31 gradë Celsius, Ferizaj 22 deri 31 gradë Celsius, Kaçanik 20 deri 31 gradë Celsius, Prizren 21 deri 30 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.